Mirëdita, Diki Bau. Mirëdita, a do urdhnoni? A keni sorra? Jo, arra nuk shesim këtu, po më vjen keq. Jo më arra, po sorra, me s, për me prej druqen, për mjesër. A, më fal, sharra, se s'kuptova, hajde me mu. Faleminderit shumë. Pa, sa s'pas ka këtu, a? Qe sharra? E, ku e ka so me këto? A ku më shku në mal me këto, a? Jam një për sharr. Jo me kësi, a si të vogël, dorës. A, sharr dorës e ka lëpa? Po, te? Që ku i ki atje në ballë atje? A, u kry, e, sa s'pas ka këtu, a? Pa, faleminderit shumë. E, shoki, që e gjeta sharrën. A kini ta cikica edhe safsigera? Sandviça, hamburgera, qëtu i bën njoni shumë mirë, na që aty i marrim për veti. Jo me çekica edhe safsigera. Çekic, me ngull bashkia, edhe me shtrëngu me shtru. A, çekiça safsigera, që për bish këtheu për mrapa, që ku i kisha sigera, që çekiça të poshtë? Ku ku se pas mër? E, s'ka s'pas ka këtu, a? Shko është ma jo që s'pas ka? Jo, ta them gjithçka pas ka. Aha, po ma kreti ki, më fal. Faleminderit shumë. E, o shoki, mua që a keni, a? Ku hini ma ja mac? Psst, pis atje, pis, dil jashtë, jashtë. E, Jo ma jo, mac, mjau, po mac se, metër, për me matë me burë, kështu edhe kështu, e një që të poshtë. Po ti thuj ma metër, thash ku hini ajo mac, po mi hënë e ka, bala në sen, hec pas meje. U kry, faleminderit shumë, s'ka s'pas ka këtu, a? Ku? Qe metra? U kry, ama musu. Pret me herë, për sheka e blen që tualetet ti? Jëm ka mi maru në spi një çadër këtu pi drunja, di me s'me në dilli verës, në borë. Pse e mjeshtër ti ja? Jo më po du mi bo me chat GPT, më ka thoni qok. Me shka? Me chat me internet, me qyë që zbohet. Çadrën, a? Po dhe pse? A pa më ngën diçka? Fol, Hec për pora. u kry, faleminderit shumë. Qele që kanë ku i ki çadrën? Po që se ma jem ka gjune. E, po ti dush pi fillimit me disha për lëmë. E bravo, ku harrova këtë? Sho bo mërë tash? S'ma nxakere me këto. Po jo mërë këto se të jap që mund tune. A kini ja? Qysh mos kemi? Ik ma se normal, jo s'ka s'kesit më diki bau. Për s'ka një pek, për cili kipek, ti bima një pek. Qel ma ki pek. Faleminderit shumë, qa keni jo? Si jem? Hehehe, çfarë tipi vëlla.